7 muaj përpara zgjedhjeve, kështu që fushata tashmë është e filluar të paktën për Partinë Socialiste. Ky është takimi I dytë që kryeministri Rama bën këtë muaj me shtabin elektoral. Mbledhja fillon pas rreth 30 minutash me drejtuesit e qarqeve dhe është mbledhja e përjavshme e strukturës së re të reformatuar tashmë të drejtimit politik të Partisë Socialiste dhe detyra që u la javën e parë është për të zbatuar sot është që të gjithë drejtuesit e qarqeve të cilin kryetarit Partisë Socialiste ndryez një raport për problemet që kanë hasur me zonat e tyre zgjedhore. Pra për çdo qarq do të ketë një raport që lidhet kryesisht me cilësinë e shërbimeve dhe kryesisht me cilësinë e punës së drejtorëve të agjencive rajonale, po ashtu me problemet që qytetarët kanë me ankesat kryesore të tyre, aty ku ka zona të prekura nga tërmeti edhe me po themi zbatimin apo implementimin e po themi e ndershme të barabartë të rindërtimit në mënyrë që gjitha ato problemet mund marrin një korrigjim të shpejtë në kohë reale në mënyrë që të kenë efekt për Partinë Socialiste në 25 prill, kur shqiptarët do të thirrën te kutitë e votimit. Ndërkohë, Esiona, sa po citove që drejtuesit do të vinë me një raport ku do të jenë problematikat që janë hasur në këto qarqe. Megjithatë, doja të pyesja, cilë është ai qarq që bart më tepër problematika me strukturat e Partisë Socialiste? Për probleme politike, po edhe për shkak të ngjarjeve që kanë ndodhur në këtë zonë, janë tre qarqjet me më shumë vështirësi për Partinë Socialiste, vështirësi që kanë të bëjnë edhe me administratën shtetërore, po edhe me strukturat politike për partiakët të Partisë Socialiste. Qarku me më shumë probleme politike është ai i Shkodrës, ku Partia Socialiste ka ende një bashki që praktikisht e ka fituar në votime, por që një bashki që nuk e menaxhon për shkak se Valdrin Pietri që u zgjodh fitues pa marrë ende detyrën u doq nga dekriminalizimi, ndërkohë që pak kohë më përpara se sa i të digjë nga dekriminalizimi Edi Rama e kërcaktuar të drejtues politik qarku ku kishte hequr nga ky pozicion Ditmir Bushatin dhe prej më shumë se një viti qarku I Shkodrës nuk pati një drejtues politik, atë problemet u shtuan për shkak se tom doshë në mënyrë të vazhdueshme për shkak të po themi fuqisë që i jep te kryeministri Rama kishte pushtet për të caktuar drejtor rajonal më shumë se sa strukturat e Partisë Socialiste dhe kjo për militantë të partisë, për njerëz të angazhuar në parti ishte problem ku të tjerë njerëz vinin në pushtet dhe të njerë njerëz kishin bërë fushat për Partinë Socialiste. Dhe në këtë qark kryeministri pas shumë kohësh përpara pak javësh gjeti një zgjidhje duke dërguar Ilir Beqajin si drejtues politik, por ka patur shumë pak kohë Ilir Beqaj në dispozicion deri në këtë moment që të shterojë të gjitha problemet që ka lindur atje. Probleme që kanë të bëjnë me bashkim, probleme që kanë të bëjnë me drejtorët rajonal dhe probleme pasaj se partia dëshiron të unifikohet mbas shumë përçarjesh të vazhdueshme që kanë filluar thashë nga koha kur zoti Rama largoi andej Ditmir Bushatin dhe imponoi Valdrin Pietrin një eksperiment I pasuksesshëm. Qarku I dytë me probleme është qarku I Durrësit dhe kjo vjen për faktin se kryeministri Rama ka marrë më në fund problemin që miku I tij të zemrës siç e ka deklaruar që do ta kishte mikë dhe po të ishte në burg e ka lënë tashmë jashtë partisë dhe Vangjush Dako pavarësisht se është jashtë partisë kërkon tenton të imponoj pushtet në strukturat e Partisë Socialiste. Kryeministri Rama tashmë e ka lënë atë jashtë çdo funksioni, por praktikisht po përpiqet të gjejë një zgjidhje për Durrësit I cili përveç se ka larguar Vangjush Dakon ka edhe shihen e hidhur të Vangjush Dakos të cilët I njihet një përloj përgjegjësie për ato leje ndërtime që janë dhënë atë qytet për shumë vite ku pati pasua të pa parikuperueshme nga tërmeti 26 nëntorit. Kështu që në këtë qark, kryeministri Rama ka vendosur që të shkojë përkohësisht vetë drejtues politik, ndërkohë që vazhdon të jetë drejtues po themi fushate, një prej miqve më të afërt të Vangjush Dakos, siç është drejtori I OSHE-s Ardian Çela dhe njëkohësisht edhe ministri për rindërtim Arben Ahmetaj, është vendosur në qendër të fushatës. Kryeministri Rama është duke ardhur, qytetarët e tenton të takojë atë, Garda Republikës po synon tashmë takimin. Ai po kërkon të japë disa dokumente kryeministrit, por kryeministri kërkon të japë shoqëruesit të vet, por qytetari po insiston dhe me sa duket kryeministri mbas pemës po përpiqet të ketë një komunikim me qytetarët që në fakt prej disa minutash e priste këtu dhe Garda Republikës u përpoj të sposton të përpasitin e kryeministri, por toni të I lartë I zërit ka marrë vëmëndin e kryeministri, të cili, si që duket nga pami e thjesht, ka marrë dokumentet dhe nuk ka dëgjuar shqetsimin e ti. E qërës. Ndërkohë që të tjerë qytetarë kërkojnë të marrë vëmëndin e kryeministrit, dhe nëse kthehemi sërish tek
qarqet që tek qarqet që ka probleme Partia Socialiste do të rendisë edhe qarkun e Lezhës, në cilin kryeministri Rama para rreth një viti mori vendimin për të larguar Lindina Nikollën dhe për të kthyer Sandra Lëshajn, por eksperimentet e ky i pa suksesshëm për shkak se pas një viti ai u largua dhe u kthye sërish Nikolla para pak javësh në atë post dhe Sandra Lëshajn nuk ja doli të neutralizoj problemet e partisë ku nuk pati nuk u mirëprit nga kryetari i bashkisë Lezhë Perindreu, por edhe pati probleme të tjera me aktor politik të zonës që her pas here ndihmojnë Partinë Socialiste dhe marrin pushtet prej saj. E qartë, e sionon të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë, sigurisht edhe pas mbledhjes do të kemi të tjera komunikime të drejtë për drejtë për të mësuar se çfarë konkretisht është diskutuar, por edhe se çfarë porosisht kryeministri Rama do të jap vartësve të tij sikundër ndodh në çdo mbledhje që ai zhvillon.